Jo, po këtë këtu kemi ne këtë këtu themun që ka kemi një çik problem moral, sepse ideja është që të përdorësh materialin gjenetik të djalit tënd për të riprodhuar djalin tënd, është e kalon kufit e moralit, mendoj unë. Edhe ideja është që ai fëmijë që ka lindur, ajo vajzë e vogël që shumë e bukur edhe unë lutem që Zoti ta bekojë në çdo dimension, nuk kam asnjë gjë, domethënë me bebin e fëmijën. Po, ajo vajzë e vogël do të ketë shumë vështirësi në jetë. Një gjyshe, asë ajo thotë që unë jam gjyshja, nuk jam nëna. Ndërkohë që nëna është ajo që të lindë. O gjyshja o nëna, s'mund t'i eshte dyja bashkë. E, ajo i ka superpozuar pak, edhe nënë, edhe gjyshja. Edhe nënë, edhe gjyshja. Mund të ndikojë më vonë në rritjen e saj, ose kur tjetë psikologjikisht do të ndikojë dhe vajza do jetë në përgjithësi të madhe. Shiko, është ndryshe dimensioni i nënës së gatos. Nga ana psikologjike nuk e kuptojmë dot derisa e vajzat rritet. Sepse jo, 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 nuk ka nga studime, ka studime për këtë, pra tjetër që e kuptojmë. Shiko, sa do ta... Ma duhet që fëmijët që lindin me surrogasi, kanë probleme shumë të mëdhaja psikologjike në jetë. Edhe kanë gati traumat e fëmijëve të adoptuar që merren nga shtëpitë e fëmijës. Jo, po, nuk jam shumë dakord me këtë. Nuk jam shumë, Linda, nuk po jam shumë dakord. Po flas për traumat psikologjike. Dhe po flas për fëmijët që ndahen nga prindrit e tyre biologjik. Jam dakord, po, sepse nëna shpesh herë, prandaj është problemi i madh kjo nëna surrogat. Nëna surrogat, pasi mban embrionin fetusin 9 muaj dhe e lind, një pjesë e mirë e tyre e kanë mbajtur fëmijën, nuk e kanë kthyer tek prindrit biologjik. Dhe prandaj është problem nga pikpamja ligjore. A vetë nëna surrogate e kanë mbajtur fëmijën? Mban fëmijën, dhe nuk e ka krijuar një lidhje gjaku 9 muaj me të. Dashur pa dashur. Po fëmia që nëna surrogat nuk e mban, edhe i jep. A ka, madje ka studime që thonë që ndikon edhe në trurin e fëmijës, trauma psikologjike e ndarjes së fëmijës nga nëna biologjike. Nuk e di se sa të vjetra janë këto studime, sepse dhe terminologjia nëna surrogat. Janë aktuale, janë shumë të reja. 10 vjeçare, po themi.